Kam shumë emocione, sinqerisht, amo unë nuk kam pyetje, po deshta m'ju falenderu gjithë veteranëve që kanë sakrifiku e kanë luftu për tokën tonë. Lavdi krejt dëshmorëve që kanë jep shpirt për tokën tonë që e dojmë shumë. Edhe, do me thonë, unë si gjeneratë e re që se kum përjetu. Po flasim për gjeneratat, na e dimë dhe jemi shumë të vetëdijshëm që lufta me gjenerata ka ekzistuar dhe të vazhdoj. Do të thonë lufta mes babës, babgjyshit, tash te fëmijët e mi. Po evoluimi i shoqërisë e ka dëshmuar që gjithherë ka ndodhur më mirë, gjithherë është bërë më mirë. Botës me një teknologji inovative, jo informatat që i keni sot, me moshën e juj, na kemi qenë shumë down atë kohë. Kështu që na shpresën e kemi të ju se si duhet të ruhet vlera për liri. Shpresën e kemi të ju se ju duhet respektoni flamurin, ta respektoni popullin, edhe të keni mundësi ato ku ka mundësi, më të në autoriteti juj, mendja juj me shërby, mos hezitoni.